Në të gjithë botën, në mediat televizive dhe rrjetet sociale, po përflitet për një teori konspirative, e cila shpreh se përhapja e koronavirusit është bërë qëllimisht për të bërë të mundur vendosjen e një mikroçipi në trupin ton me anë të një vaksine. Të detyrueshme ose jo, këtë do ta shohim. Po ju, a do ta bënit këtë vaksinë? Vaksina kundra koronavirusit, ju do ta bënit? Pore. Mendon se do jetë mirë? O, mirë, jas, bëba hiq. Po thash e themi që po del në rrjetet sociale që ajo dojet me qip për të në kontroluar. Si djetë e bëndi gëtë? Unë jo. Se jo? Po se nuk kam besim. Unë jo personalisht tjerë do vete. Se jo? Si është nuk do të bëjë, optot nga që është si pas medjave që kam në gju, që po flasin që është mund tjetë me mikroqipe që mund t'i dëmtoj njerëzit pas 5 ose 10 vitesh. Po, pse jo? Nuk dhe do shëgjim. Me besu, unë jam mjek vetë. Kemi siguri, qa? A i besoni spekulime që vaksina ka qip brënda për të në kontroluar? Jo, dhe këto nuk i besojnë, me thëmë drejten. Po të ishte vaksina e detyruar, do t'i besonit? Jo, nuk para besëshëm të këtë teorit konspirative. Besoj për dërsa për vdesin njerëzit ditë për ditë? Besoj me detyrim, kjo është. A ku jo, me detyrim, jo. Zota pranoja. Asgjë me detyrim. Atje, që kuptim ka që jetojnë të lirë? Pa një njerëzit mund të shpikin, mund të bëjnë do gjë, po nuk besoj se gjithë kjo shkejtë se sot me mund të mendoj një diska të këti loj. Nuk i besoj këto, po gjithë si pse jo, dhe shtë një prav. Edhe në qofse nuk do dhe bësh, zbot, lafa jo. Po, asë me ndoni se do kishte diçka në mes në qofse do ishte me detyrim? Ka një lafe ka shumë, po atë e di vetëm shteti, di ka ishë punë të. Për ndëluar, mendoj që jo. Ja. Po në qofse do ishte me ligj që duhet ta bësh? Nuk do e bëja për sëri. Po që do bëja? Është e thjesht do më bëra vetë vetë në njëra tjera. No comment. Vaj se dhe e nga dhe, që nuk e di që të thërë. Nuk e di, se unë jam me probleme invalid, nuk e di. Po tjetë e detyruar? Do Tjetë e detyruar. Ja, bëj, ka së mund tjetë e detyruar, ja, do tjetë me dëshirë. Po në qofse do ishte e detyruashme? Vetëm me burg. Qofse është për të hynë burg, edhe mund të bëj pastaj.